Të shtunën në orën 14 në fushën e plugut në Lushnjë, flamurtari do të luajë në kuadër të javës së 28 të kategorisë së parë, një ndeshje në transfer që do të jetë një tjetër luftë për vlonjatët, që duket se janë në rrugë të mbarë drejt Superligës. Gjatë një interviste të dhënë këtë të premte për televizionin 6+1 Vlora, një ditë përpara ndeshjes, trajneri italian i flamurtarit Andrea Agostinelli thekson se jemi mësuar me betejë dhe shpreson tek fitoria. Ancora una battaglia, siamo abituati. Po, përsëri një tjetër betejë. Jemi mësuar dhe shpresoj që të dalim sërish fitimtar. Frikë nuk kemi nga Lushnja. Kam respekt për të gjithë kundërshtarët, por frikë në asnjë mënyrë që nuk kemi. Rezultatet më japin të drejtë duke qenë se kampionatin e kanë parë të gjithë dhe i dim vështirësitë e tij. Ne kemi realizuar 20 fitore në 27 ndeshje dhe kjo do të thotë që luajmë vetëm për fitore në çdo ndeshje. I pyetur për dëmtimet e shpeshta të lojtarëve gjatë këtij sezoni dhe që fati nuk ju ka ecur në këtë drejtim, trajneri Agostinelli është shprehur. Kjo është pjesë e lojës, është pjesë e futbollit që lojtarët dëmtohen, por ne kemi një listë gjatë, kështu që nuk përbën problem. Shumë trajner ka patur flamurtari gjatë këtij sezoni, po duket se do duhej një italian për ta ngjitur në Superlig. Kësaj pyetje, Andrea Agostinelli përgjigjet i vendosur për misionin për të cilin ka ardhur në Vlorë. Është e vërtet kjo, por unë kam thënë që në korrik që do të ngjisë ekipin në Superlig. Unë për këtë punë jam këtu, në të kundër do të qëndroja në shtëpi. Por a do të jetë Andrea Agostinelli, trajneri flamurtarit edhe në Superlig? Mendimi im i parë tani është në Lushnjë dhe kaq. Të shtunën, flamurtari luan në transfertën e Lushnjës. Takimi do të nisë në orën 14 në fushën e plugut, ndërsa është një ndeshje e rëndësishme për vlonjatët, të cilët janë në rrugën e mbarë për objektivin sezonal, ngjitje në Superlig.